بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأندريم ذا لغريم يتكون الله عز وجل فاشا ذا بكيمي تي شوفي بمحمد صلى الله عليه وسلم فميلنا تي شوكت ذا تجدد أتشين ديكي نروقنا تيرا ديري نديت نفون تكسيبوتا ندير ستكالورا كيم برفندورنيا etap prej etapave të ligjëratave tona, një cikël për cikleve të ligjëratave tona e kështu me radhë. Dhe sa ligjërata e fundit ka qenë një lloj pushimi për të filluar pasaj me serinë e re. Që them të drejtën, ku njëri mendon se çka më fillu është problematike, jo pse nuk ka çka të flet, mirë po nuk e din se prej cilës mi fillu më përpara. Andaj, duke me ndurët temave edhe normalisht propozimeve të anash që kanë anë nga vlazit e ndryshëm, kam vendosur si të fillojmë një seri e cila nuk është seri. Mirë po, është një, me thonë, një maraton, nëse kom dhe të me thonë, i cili në vetën e ti ka seria të shumëta. Nga se kjo është një cikl i gjatë që besoj me lene Allah të azogjeli se Allah në epë mundësi, në epë shëndet edhe jetë. Dëvazhdojmë me këtë cikl një kohë të gjatë, e cili thash në vetë në ti do të ketë seria të ndryshme. Gjë seri do të ketë fillimin dhe mbarimin e saj, mirë po nuk do dalim nga mbështirës edhe korniza e përgjithshme asaj që do të fillojmë sot me ta. Tash ka menduar se çka të fillohet, andaj nuk është temë e caktuar, nga se temat kur fillojnë mbarojnë. Mirë po, të fillojmë me diçka që s'ka mundësi të mbarohet lehtë me të. Fjala është për librin e Allahut Azza wa Jalla, që të zgjedhim ajetet të caktuara nga libri i Allahut Subhanahu wa Taala, edhe që të mishrohem me fjalën e Kryesit tonë, ta njohim më drejt, më mirë, më afër fjallën e Allahut Azza wa Jalla. Këtë fjallë cila me të vërtet i ka pushtuar zemrët e besimtarëve. Këtë fjallë për cënë Allahu Jalla wa Ala thot, po të izbrisë të këtë Kur'an kodrave do të pëlqisin nga frika Allahut Azza wa Jalla. Mirë po, zemrë e njëriut do të preton këtë fjallë e bartë me veti edhe nuk pëlqet atësa me i rrjedh një latë cëlehu ma tepa. Kjo është për shkak se nuk njëhet fjallë Allahut Azza wa Jalla, nuk mishrohi me te, nuk e njohi me kështë mëra. Aja që më ka stimulu që të filloj me këtë temë është thash, fillimisht mos njohi a jonë me libën Allahut Azza wa Jalla si duhet. Në anën tjetër, leximi ajeteve, i po leximi cilë nuk prodhon vepër, leximi cilë nuk prodhon frikë ndaj Allahut Azza wa Jalla, e kjo është nështa shkelja ma e keqe që ka mundësi t'i bëhet fjallës Allahot Azza wa Jalla. Edhe djetarët e tjerë të shumë të cilët kanë pas veprimtarit e bojshme gjatë jetës e tyre, të cilët kanë kontribuar shumë për fenë Allahot Azza wa Jalla, në fund të jetës e tyre, amaneti i tyre ka qenë që merruni me librin Allahot Azza wa Jalla. Një betyn e është Shejhul Islam Ibn Tejmi Rahimullah, i cili e dini se çka ka bërë gjatë jetës e tij edhe çka ka kontribu për këtë din, në fund thot të kisha pas jetë aqë sa kam kalu, këtë e ka thonë në momentet e fund të jetës e tij. Ka thonë të kisha pas jetë aqë sa kam kalu, nuk do të mira jam me azë tjetër pas me komentimin dhe meditimin e fjallëve të Allahut Azza wa Jalla. Andë nga njëre, si kështë do të vrejni, do të marëm një ajet, ndoshta një pjesë të vogël të jetit e do të na zgjatë me 3, 4 deri në 5 derse. Për të pasur fjalë Allahu Xhalla Wala, më të vërtet nuk ka fund. Nga se buron për atë që nuk ka fund. Fjalët tona përfundojnë. Përfundojnë në aspektin kohor, përfundojnë në aspektin vendor, përfundojnë në aspektin kuptimor, ndërsa fjalë Allahu Azza wa Jalla nuk e përfshin asnjë nga këto aspekte. Do nuk ka mundësi ta përfshin as vendi fjalën Allahu Azza wa Jalla,
asa përfshin koha, e as kuptimi, e as shprehjet e gjuhës më të pasur në botë që ka mundësi të klasifikohet se gjuha më e pasur. Edhe ne kemi këtë nimet para durve tona. Andaj është mizori edhe është shpërfillje negative të Allahu xhallahu ala që ta kemi këtë nimet para durve edhe mos ta kuptojmë. Për këtë arsye thash nëse duni quheni seri ose ta quajmë si të qoftë ajo, fjala është se do të fillojmë të flasim për një thash cikël maratonik ligjëratash që ndoshta kemi mundësi t'ja dhëmë një emërtim ajo është në njëjen e një ajeti. Një ajet e thash nga njëra do të vrinë se nuk është asnjë ajet, është gjysmë e ajetit. E nga njëra do të ndodhë që orveç një fjalë një ajeti. Që të shohim se Allahu xhalla wala, të shohim jo po të bindemi. Sepse kjo është tendenca që të bindemi se asnjë shkronjë në Kur'an nuk është thënë kot. Një për e ka qëllimin e vetë. Do të bindemi se Allahu subhanahu wa taala çfarë kujdesi ka pas për njerëzimin. Si ka zgjedhur fjalë, e si ka zgjedhur shprehjet, e si ka renditur ato, edhe si ka ndosuret, për të pasë çfarë kujdesi Allahu ka pas për ty. Që pasaj t'ja kthejsh ti, se çfarë kujdesi kiti për fjalën e Allahu subhanahu wa taala. Ajetet e Allahu xhallahu ala janë të shumta. Edhe fjalë që i ka thënë në Kur'an janë të shumëta. Për këtë arsye, qysh është vështirë, thash në fillim, ta zgjedhësh atë që do të flasësh, është e vështirë edhe që në mesin e këtyre margaritarëve të shumë të fjalëve të Allahut Azza wa Jall, ta zgjedhësh se për cilën ajet do të fillosh. Mirë po, zgjedhja ime ka qenë tek një ajet. Ndoshta e kam qëllu që të filloj me këtë, ndoshta nuk e kam qëllu, si të qoftë, kjo është që do të mësojmë për te. Fjala është për një ajet të shkurt, i cili është vendosur në mesin e disa ajeteve madhështore, fjalëve të Allahu xhallahu ala në librin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo ajet në mëson neve se kush është shembulli jonë. Kjo ajet në mëson neve se si mbas cilit model duhet të jetojmë. Kjo ajet në mëson neve se kush janë udhëhecit edhe prisat tonë. Kjo ajet në mëson se kush janë mësuesit e njerëzimit. Kush janë ata që Allahu i ka zgjedhë që në bazë të mësimeve edhe në bazë të udhëzimeve të tyre të udhëheqet tokë e Allahut Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa taala me këtë këshill që i drejtohet njerëzimit fillimisht i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ati i obligon fillimisht që këta të jenë të parët tu. Nëse ai që është më i dashur i pejgamberit i Allahut Azza wa Jall është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ati Allahu ja ka obligu që këta o Muhammed, që on ti përmenda, këta le të jenë shembulli yt. Edhe këta le të jenë udhëzimi yt, andaj neve të mbetet edhe posa na të renditemi në këtë karavan të gjatë të ecim përpara. Allahu Jalla wa Ala në surën Al-An'am prej ajetit 83 deri në ajetin 90 flet për ta mësuesa. Flet për ta që fatkesisht njerëzimi nuk i njeh. Edhe fatkesisht muslimanët nuk i njohin edhe nuk i promovojnë vlerat e tyre. Nuk janë zëdhënësit e tyre ata që duhet të jenë zëdhënësit e tyre. Që të mësojnë edhe që të vetmit ata të jenë ata që e kanë të drejtën e rezervuar për ta komentuar edhe të për ta sjaruar fjalën e Allahut Azza wa Jall. Në mes të këtyre ajeteve thash të surës El-An'am 83 deri në ajetin 90 në fund të këtyre ajeteve Allahu xhalla wala thot wa bihudahu muqtadi. Që kjo është ajeti që të flasim për te. Edhe në bazë të udhëzimit të tyre ti drejtohu edhe udhëzohu. Kush janë këta? Çfarë obligime kemi ne ndaj tyre? Pse Allahu na ka obliguar që këta ti pasojmë? Edhe çka janë aspektet e pasimit të tyre? Kjo do të jetë çka do të flasim për te. Do të fillojmë sot e pasaj sa na lejon Allahu xhalla wala që të zgjerohemi rreth tij të flasim për te. Fjala është për pejgambert Allahut Azza wa Jall, njerëzit madhështor, mësues e njerëzimit, që Allahu xhalla wala i ka dërguar në tokë dhe i ka zgjedhur
që mua ata të jenë ata që do t'i mësojnë njerëzit se ka duhet të shkojnë. Sot jetojmë në një kohë që kur njerëzimi ndoshta nuk ka qenë më i hutuar, edhe më i humbur, edhe më i manipuluar se sa që është sot. Për çfarë arsye? Nga se po ka mundësi manipulimi i njërit në perëndim të i mashtrojë dhe të i manipulojë të gjitha ata që janë në tjera pjesë të botës sot. Edhe e kundërta, manipulimi dikujt që është në lindje po arrin shumë shpejt të përfshijë ata që janë në perëndim edhe në pjesët e tjera të botës e kështu me radhë. E dyta, kanë dalë në mes të njerëzve mësues të ndryshëm, filozofë të ndryshëm, që çdo kush e ka zgjedh ka dikon që e ka marrë teorinë e tij të shenjtë, dhe nuk ka lënë nga teoria e tij asnjë shkronjë. E çmën, e ndërën, e shenjtron, edhe në bazë të saj vepran edhe i thirrë të tjerët. Na muslimanët a kemi të tilla apo s'kemi? Apo jemi na jetima që duhet ta kthejmë kokën djathtas edhe majtas? Kush po bën rahmet me na zgjat dorë neve me na nxjin nga kriza që jemi në te. A ne e kam suë Allahu Gjella kushin ata. Andaj, sot shikone sistemi mësimor që mësot, që ku të koftë, edhe të në adhe edhe gjekunde, dikun tjetër. Mësu si njerëzimit Aristoteli, e nëzansi i ti Platoni, e kjo kështu më radhë, e a i kështut, e filan shkenstari baba i njerëzimit, e kjo baba i kështu shkenci, e kjo baba i kështu më radhë. Të gjitha ta që përmenden, mas pak të që ka mundësi të thuhet për ta është se ka njoftë Allahun Gjellë Vala. E më ftohet për më tepër. E kuraj që se një Allahun Gjellë Vala bëhet baba i njerëzimit, mundesh me paramenu se që ka ndodhë me njerëzimit. Kuraj që s'ka rrit me njoftë, kush e ka kriju, edhe kush e man, edhe kush e ka këthil men që me njoftë ligjin e ti, të Allahun Gjellë Vala, kjo nëse kjo botë, u dhejtë njerëzimit, atëre kjo ma përkujton hadith në pejgamberit sallallam, kur thotë Muhammed sallam, qka do të bëni me një kohë kur ujqit janë barit e deleve. Kur ujqit bëhen barit e deleve. Kur ata që s'kan frikë Allahun Azogjel, edhe ata që nuk ja dojnë interes njerëzimit, i kanë qilësit e bombave atomike në durët e tyne. Veç mundës me thonë, o Allah, na mshira e na mshira. Ata që kanë dhënë jetën e tyre, ata që kanë sakrifikuar tëra që kanë pas në njëjën e mësimeve të Allahut subhanahu wa taala, nuk ju dihet as emni. E mos flasim për mësimet e tyre. Për tjerët, se kem ndoshta shumë mërzi pse nuk e din. Mirë, po pse ai që ka thonë se unë jam i jotë nuk e njeh, kjo është më e keqja. Andaj e kemi për obligim të njohim këta burra. Të njohim kush kanë qenë këta. Me çka i kanë dhëruar Allahu subhanahu wa taala këta njerëz. Edhe në fund, që do t'jetë pjesa me madhe që do t'ja kushtojmë kësaj serie, si të përfitojmë një nga jetë e pejgamberve në ditët e sasme. Si të kam une Isaun alayhi salam këtu në Prishtinë. Edhe si të përfitoj une nga Junusi, e të përfitoj nga Ejubi, nga Davudi, nga Sulemani, nga kështu me radhat. Kjo është e praktikisht që na edhe teorikisht, po dhe praktikisht të dëshmojmë se këta janë mësues e njerëzimit e ne jemi zëdhënës e tyne. A ka ndër më i madh? Këta janë mësues e njerëzimit, edhe këta janë ata që Allahu i ka zgjedhë, që në bazë të mësimeve që ata kanë nesë në tokë, ata e kanë të drejtën, të vetmit, që ti të tregojnë njerëzimi si duhet me jetu, nga se ai që ka kriju këtë tokë, ai i ka dërgu. Edhe në nën tjetër, të dëshmojmë se na muslimanë jemi ata që të vetmit u a kemi rujt pejgamberve nderin edhe mësimit e tyne. Nëse i mërni që ka kanë folë në Tevrat për Nuhin a.s. ndoshta një i rrugës që flenë në për bërlogje të do këtë maj mirë se Nuhin. Si në basë Tevratit. Nëse i rezoni për Musaun në Injil, do të qohen flakë për pjetë. Kush e ka rujt nderin e Musaut përvec se Kurani? Kush e ka rrit nderin e Isaut, të mësimet e drejta për të përvesë e Kuranit? Kush të ka tërgu drejt për Daudin, për Sulejmanin, për Nuhin? I cili me mija vjet ka qenë par neve, përvec e Kuranit apo? Andaj, mësues të njerëzimit, s'ka mundësi me i njoft, edhe me i pasu ma drejt as kush se sa Muhamedi, sallallahu alaihi wasallam edhe pasu se ti. Andi këta jemi na, këta jemi na musliman, kështu të Allahu na ka ndëruar.
që na të bëhemi mbrojtësit e trashëgimisë së mirëfillt njerëzore. Prej Ademit alajhissalam e deri në ditën e gjykimit. Të gjithë thirrët e kanë shkuar këtë rrugë. Edhe ata që për ta janë vrarë këta pejgamber. Edhe ata që për ta janë sakrifikuar dhe janë përsekutuar këta pejgamber, edhe ata në fund janë kthyer shpinën atë. Kush ka mbetë një mbrojtë, dikush që as si ka pa, as si ka njoft, as s'ka ndëgjuar prej tyre, mirë po ka thonë se Allahum ka thonë febi hudahum muqtadi. Allahum ka thonë mu që me uzimin e tyre ndjekit e ata. Edhe unë do ta bëj këtë besnikrisht, sot jam i gjallë. Që kjo është kuptimi i ajetit. Andaj na e kemi bërë të mandë këtyre pejgamberve. Kemi bërë nga se Allahu na ka obliguar me këtë. Edhe obligimi ndaj tyre vazhdon me pika që ti mësojmë në ndvijim. Mirë po, thash, rëndësia e kësaj teme nuk përfundon te këto pika. I po dira që vetëm pak, shkurtimisht, të flas rreth një hyrje të shkurt në temën që po flasim ne për të. Kush janë mësuesit e njerëzimit? Në dorë e kujta ka mbetë sot njerëzimi? Thash, nëse e ilustron, nëse e bën një vëzhgim si përfaqësor global të situatës së përgjithshme, thash nuk mund me i gjetë tjetër, nuk mund na me i gjetë tjetër analizë dhe tjetër përshkrim situatës së kësaj kohë që ne po jetojmë, përveç asaj thash që ka thënë pejgamberi sa, se si do të gjendeni ju apo si do të jetë halli juaj kur delet e juaja u haruajnë ojqit. Kur fëmijët e juaj i kultivojnë edhe i edukojnë ata që s'kan kulturë për vetja. Kur juve i mësojnë ata që s'ka e kësë mëra, mos t'hijen e detalet e kësaj problematike. Pa e fillaj, fillimisht, sërim në kësaj teme me pikën e partë e kësaj teme, aja është, pse e kemi obligim në që të mësojnë për pejgambert. E para kemi për obligim që mësojmë për ta, për shkak se Allahu na ka obligu. Edhe kjo mjafton. Mjafton për neve si musliman, që nëse Allahu na thot, ndjekin i rrugën e këtyne, e të një të ndjekim. Dë gjenë me mëmeni këtë ajat, nuk do të lezoj arabisht, nuk do të lezoj në asë një gjuh tjetër, pos në gjuh që e kuptojmë ne, që mos në shpëndohat mendja, dirë sot vjen kuaj përkëthimit. Në surën El Anam, thash, ajeti 83-19, shikoni si flet Allahu për pejgambert e tij. Nëse jemi na ata që e çmojmë fjalën Allahu xhalla wa ala, le të jetë trajtimi jon pra i këtyre burrave të maj në hijen e këtij ajeti. Allahu xhalla wa ala thot: "Ky është argumenti ynë, të cilin ne i dhamë Ibrahimit kundër popullit të tij. Ne e ngrem këtë duam në shkallë të lartë. Vërtet Zoti yt është i urtë e i gjithdijshëm." Ne i dhuruam ati, Ibrahimit, Ishakun dhe Jakubin, që të dy këta i udhëzuam në rrugë të drejtë, ashtu si që patëm udhëzuar më parë Nuhun. Ndër pasardhësit e ti, të Ibrahimit alajhissalam, ne udhëzuam Davudin, Sulejmanin, Ejubin, Jusufin, Musaun dhe Harunin, kështu i shpërblejmë ne ata që bojmë punë të mira. Ne udhëzuam edhe Zekrian, Jahjan, Isaun dhe Iliasin, të gjithë këta kanë qenë nga njerëzit e mirë. Po ashtu e udhëzuam edhe Ismailin, Eljesain, Junusin dhe Lutin, seslin për tyre e ngritën bitë gjithë njerëzit. Kështu i përshkrim Allahu Gjalla wa Ala. Me përshkrimi më të nata, se a i ka ngritë, këta e mësus të njerëzimit, me vlerësimin e Allahu Gjalla wa Ala. Ne zëdhëm dhe uzuam në rrugë të drejtë, edhe disa nga para arsit dhe pasarsit dhe vlezit e tyre. Ky është uzimi i Allahut, i tërhekun, do thot, gjenerat pas gjenerat nga këta pejgamber. Ky është uzimi i Allahut, të cilin a i jep kujt e doj, nga robrit e vetë. Ne imi robët e ti, edhe neve ne e ka jep Allahut këtë manat. Me e qunë ven uzimin e pejgamberve të Allahu Gjalla Wala, të kretë aty në burave që u përmanë emnet e tyne në këta jetë. Ky është uzimi i Allahut, të cilin a i jep kujt e doj, nga robrit e vetë. Por, nëse ata adhurojnë Zotat tjerë, bojnë shirk, do të humë gjdo gjë nga ajo që kanë bërë. Këta janë ata që u kemi dhënë librin, urtësinë dhe profecinë, pejgamberllëkun. E nëse ata, banorët e Mekës, edhe ju tjerë, i mohojnë këto, ne do t'ja besojmë një popullit tjetër këtë që nuk do t'i mohojnë. Këta janë ata të cilët i ka udhëzuar Allahu në rrugën e drejtë, andaj edhe ti Muhammed,
që kjo është punë e ajetit. Andaj ti Muhammed, ndiqe rrugën e tyre. Thuaj, unë nuk kërkoj nga ju kur farë shpëllimi për atë. Aja është vetëm këshillë për të gjithë botrat, për njerëzit dhe për kejtë tjera të krijesat e Allahut Azza wa Jalla. En'am, 83, dhe në ajetin 19. Nëse Allahu Jalla wa Jalla vazhdimi me këtë përshkrim i ka përshkruar këta burrat e mëdhej, se këta janë mbarësit e udhëzimit, se këta janë mbarësit e vlerave, të besimit të pasur dhe të moralit edhe të ndeshmërisë. Nëse Allahu këta i ka vlerësuar se këta janë në shkallët më të larta të vërtetësisë, këta i ka zgjedhur që të jenë mbarësit e fjalës së Allahu Jalla wa Jalla, edhe në fund po përmend se edhe nga robërit e tjerë ka zgjedhur Allahu Jalla wa Jalla, jep me kuptuar se mbarësit e mësimeve të pejgamberëve do të jenë vazhdimisht prezent në fytyrën e tokës. Kush do të jenë ata, nuk është më rëndësi. A do të jenë vazhdimisht në bazë të trashëgimisë dikush, e a do të privohet dikush, nuk është kjo e vërtetë. E po do të jenë atë bartë të kësaj vlerë të lartë të pasimit të pejgamberëve, ata të cilët me të vërtetë i kanë shpalosur vlerat edhe pas edhe mësimet e pejgamberëve praktikisht në jetën e kësaj bote. Andaj Allahu po i thotë banorët e Mekës, nëse ju banorët e Mekës, ju akrebatë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe ju që i flisni gjuhën e tij, edhe ju që i duke e pa këtë pejgamber, nëse ju se ndjekni këtë pejgamber, edhe ata që kanë qenë para tyne, i bjen Allahu do të thirrë që as klasin gjuhën e tyne as e kanë pa atë pejgamber. I sill Allahu xhalla wala shqiptart, ose ata që do ta ndjekin rrugën e Ibrahimit alayhis salam. Nëse bëni Izrael, që Allahu tek ata e ka dërguar Isaun e Musaun e Davudin e Sulejman, nëse ata i ofendojnë këta pejgamber, e që të vradi ka zbit në gjuhën e tyre, Allahu Gjelle wa Ala nuk do të lënë peng vërtetësin të disa njerëzë që nuk janë të denë me bartë këtë në vërtet, i për e qënë të dikur shtetë që si o mërmen aty fare, pas ta ata bënë mësus të njerëzimit, sikur se kanë qenë ata që kanë qenë për atyre. Për këtë arsye, kjo ajet është hyrje në temën tonë dhe në obligon neve pasimin e pejgamberve. E dyta, që fletë se Allah në ka obliguar, shikoni se kush janë këta njerëz o vllazni. Këta nuk janë njerëz që e kanë lëshuar rrugën e Zotit. Këta nuk janë njerëz që kanë përqesh argumentit e Zotit. Këta nuk janë njerëz të zot i kanë nënçmuar rrobat e Zotit. Këta nuk janë njerëz që kanë shpërfill begatitë Allahut Azza wa Jall. Mi po kanë qenë që sa më për i ka begatuar Allahu Jalla wa Ala, u ështëtu modestia dhe më tepër dhe frikën ndaj Allahut Subhanahu wa Taala. Këta meritojnë kom mësues të njerëzimit, jo gënjeshtarët e tjerë të ndryshëm. Këta janë mësues e vërtet, këta janë udhëhecët e vërtet. Në bazë të mësimeve të tyre duhet të ndriçohet toka, edhe të ecë njerëz përpara. Thot Allahu Jalla wa Ala në surën Maryam. Në surën Maryam, jo rastisht ka në këtë sure ky ajet. Nga se shumica njerëz sot kanë qëndrim negativ dhe të ullët për Maryamin edhe për birën e saj Isaun. Thëtë Allahu Azza wa Jall, pasi që i përmen, pejgamber si kusë i cekëm në ajetin e mëhershëm, këta janë ata të cilët Allahu i begatoj nga profetët, pasarës të Ademit, të atyre që ne i mbarë të mënuhën, nga pasarës të Ibrahimit dhe të Izraelit, Jakubit a.s. dhe nga ata që ne i uzuam dhe i zgjadhëm, kur i ulezëshin vargjët, ajetet e të gjithë mëshirëshmit, binin duke bërsejgjë dhe qanin. Këta e robë të Allahut Azza wa Jall, këta e mësus të njerëzimit, këta duhet me dalë shesh. Kush kom i qitë shesh të apresë? Ata që kanë thonë La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tjetër aspekt kuranor që në obligon neve pasimin e pejgamberve është se ata janë të vetmi të garantuar se nuk devijojnë kur. Gjdo kush sa do qëtët i ëmbël me fjallët e ti, sa do qëtët i këndshëm me veprat e ti, nuk është i garantum se nuk devijan. Andaj, sa të është a i gjallë, mbetet libri ti i hapur, edhe nuk dihet se cëllën pjesë do ta marrë njerët e ta pasojnë. Nuk është i garantum. Do të që fillim ka qeni mirë, e kur ka qeni mirë nuk e kanë, ndihë kur njerëzit, kur ka shtrambu, kur ka dredhu, kur ka lejthit, njerëzit e ka marrë këtë pjesë të jetës së tij ta ndjekin dhe kështu ka mbetë historia e tij e shkruar se në këtë bazë devijimit e ka ndjek njerëzit.
Nëse pejgamberi të Allahu xhalla wala janë dha që nuk devijojnë me garancinë në Allahu xhalla wala. Pse? Nga se Allahu subhanahu wa taala i ka marrë përsipër, e ka marrë përsipër kujdesin ndaj tyre. Cilin shkencëtar, cilin dietar, cilin profesor, cilin politikan apo kryetar e ka marrë përsipër Allahu xhalla wala mu kujdes për ta. Asnjë heq ato. Asnjë heq. Po ja u ka dhënë mësimet, ja u ka tregu rrugën, mirë po ka mbet aj në mshirën, e Allahu Gjelle Vala me dasht Allahu e vullëzën nësa aje dënë këtë, e me dasht aje dhe vjetë. Përveç pejgamberve të Allahu Subhanahu wa ta'ala. Shikone për Musaun Alisam, ku duke qenë enda foshnje në djepin e ti, shikone kujdesin Allahut për te. Kujdesin s'ka mujtë as nona me afru. Aja që mas te për ti, kujdeset për fëmijën e tij. Kur është harxhu, edhe mundësia e nonës më kujdes për këtë fëmijë, ka thonë Allahu xhalla wa ala. Për më tregu se kjo është që ka marrë dorën e tij. Don kur ka filluar me trokit në derë ushtria e faraonit që më marr edhe këtë fëmijë, edhe ta ketë këtë përfundim sikur se fëmijët e tjerë bënë Israelve, prehet. Për shkak një ëndrë që ka pasur njëri. Çe kush kanë qenë udhëhesë njerëzimit? Një ëndrëshë Faran këtë shtetja për. Një vezvezi si dhe në kokë, 1 milion njerës djetin undë. Që ta e mësus të njerëzimi, që do njerëzit me pasa për. Një undër e ka pa, e cële ka kërcnu fronin e ti. Që ka du të me bo? Duhet që kejtë thmit me i myta për. Sa undërat faraoneve sot paralizona për. Ha? Një frik e fabrikume, artificiale, arrajshme. E diku se po kërstohet vend një herë, bën që me pas 1 milion refugjat, 500.000, e 600.000, e 700.000 të vdekun e kështu me radhë, e fëmi, e varfëri e kështu me radhën. Po që për arsye? Po kur për arsye heq? Veç për shkak se dikush o tu, dikun se mos dikush për në bën diqka amëtë. Që mësimet? Që për në i tregën Allahu Gjallahu Ala. Po përsëritet historia vazhdimisht. Një ondre ka pa. Mirë pa ato që e mërë Allahu nën kujdes, s'ka kush ja mërë Allahu të pidurës e ti. Edhe ka dashtë Allahu Gjelle wa Ala që me të regu faraonit se në këtë shpi, në këtë tokë, unë e vetë na jote. Edhe ka me të që armikun tim me durët e tu ja kime rritë. Subhanallah. Thëtë Allahu Gjelle wa Ala vërë atë foshnjën, në onës ti e ka inspiru, në një sanduk e hedhe në lumë. Krejt që ka buën nona e Musaut Alisam, bën një njëri kur dhe me mytë një thmi jafëtën. Apo? Se me thonë që i linë rrugë, vjen dikush e merë, ka shosë me mbjetu, apo? Për me thonë më pshelin sanduk, apo? Edhe gjuje në ujë, që shtu kur dhe me mytë dikën, që shtu jafëtën. Ka dashë Allah me të legu se, kur gjë asti si non s'ki, pe i satë, une e komarë këtë njëri ndorë, apëtën. Andaj, kur Allah e merë në kujtesin ti këtë njëri, apëtën, që ta do me të regu se kjo është ai që shë kom rrujt kër ka qenë fëmi e rrujt dirë sa të des nga devimit e lejtitit e ndryshme. Tëtë Allahu Gjelle Vala vëra atë një sënduk e hedhe në lumë. Lumi dhe të nëzirë në brek. Pse? Këse është ushtari Allahu Gjelle Vala. Allah i thotë këtë që të mbrek edhe që të brek. Allah i thotë ti detit që i valt i qënë valt. E këti i thotë uli valt i ul valt. Është ushtari Allahu Subhanahu wa Taala. E lumi do të nëzirë në breg, e atë do të merë një armik, armiku im dhe armiku i ti. Armiku i ti do të merë me dorën vetë, edhe do të hanë pastunin duke koni vogël, edhe kurtit dhe pushtetin e ti. Kur rritë Musau? Nuk është rritë në logorët e armikëve të faraonit, është rritë në palatën e ti, me kujdesin e ti, edhe gjumën ja ka prish natën e uqume për kunë faraoni armikun e ti. Allahu Gjelle Vala ka bo këtë. Këta e në pegamber të Allahu Subhanahu Tala. Kësut jë mësimit e tyna. Që të vjenë në vijem na, pse të marim, pse të imësojmë të pegamber. Ta shë para, pse Allah në ka obligu. E dyta, pse në garantum nga devijimet me garancin Allahu të azogjel. Thotë Allahu në fund, unë kam hedhën në ty dëshurin time. Subhanahu Allah. Allahu Gjelle Vala ka gjujt në bimusam, ka hudhë më te dëshurin e ti. Sa që disa prej komentatorëve të Kur'anit kanë thonë,
nuk e urren as kush Musaun alayhisalam, as në tokë, as në qiell. Bile edhe shejtani nuk ka mundësi me urrej. Sa Allahu ka hudh dashuri për ti, ato që Allahu ka hudh dashurin te, nuk urrejhet ato. Kejt e dojnë. A ne shikoni, edhe tri poput që prenoj se kanë bazë nga qieli, e dojnë Musaun alayhisalam. Isaun se kanë kështët. Isaun se dojnë qifotët. Apo? Mi për Musaun e dojnë krejt ato. Pse? Pse Allahu ka thonë. Edhe kejt kanë me dashtë ato. Unë kam hudh dashurin bi ty, edhe s'ka më të rritë kërkosh ato. Edhe e kanë dashtë ato. Edhe armiku i ti e ka dashtë. Faraoni, edhe e ka dashtë. Subhanallah. Pse? Pse kur Allahu donë më bo diqka, jo ko më bo. As faraoni e as shumë një pati s'kanë mundësi me në ruafë. Kjo është Allahu Gjellewal. Edhe, në fund ka thonë, që të rritesh në nësynin, në kujdesin tim aftër. Ti ki më rrit, une të ndrejqa aftër. Subhanallah. Atëre, Musa a.s. E dini se, ka buve prime që, dikushtetër me i bo, i pa i ka pas të ka Allahu Gjellewal ato që ka i ndërmeson të ka Allahu Azu Gjell që mësë mja hubë gradin që ka aja aftër. Allahu Gjallahu Ala, do mënë, e dini se si është kujdes për Musa unë alisam. Sa ka qenë gjallë kujdes i veçan, i vazhdushëm, edhe kur ka vdik, Allahu Gjallahu Ala, nuk ja ka prish Musa unë alisam. Kur ka ndodhë kjo? Kur ka shku për e mërësëm Nisra, edhe Miraja, po? Allah i ka thonë 50 namaz aftër. Me ka në taku, nuk ka rasish kja. Sa pejgamberi ka kalu aftër? Sa pejgamberi ka kalu? Shumë pejgamberi ka kalu? Është nalë të këmusau, edhe a i ka thonë, këthehu se zdorojnë ata 50. Edhe Allahu Azu Gjell, nuk e ka prish përse i musau, ata. Qitajnë pejgamberët Allahu që njerës nuk i njojnë, ata. Lezonit të vratin që ka thonë për musau, ata. Musau në të vratë vazni është njeri që ka vrapu më slavireve, ata. Është njeri që ka bot këshia në tokë, edhe pse thonë që e pejgamberit ty, ata. Një njil, mos ti me tregu se që kam folë për ta, ata. Në Kur'an, që kjo është Musa a.s. Edhe në fund, në surën, këto ajetet e Musaut ishë në surën Taha, ajetet 39, nësa në surën El Hajj, ajetet 75, thotë Allahu Gjelle Wala, Allahu zjedh. A ti të konë me zjedh. Allahu zjedh të dërguar nga me laiket edhe nga njerëzit. Aje zjedh kush ka me konë i dërguar i ti, barë si mësimim e të ti, qovë kjo nga me laiket jetë, apo qoftet nga njerëzit me të vërtit Allahu dëgjën dhe shetë gjithë shka ndër ato që ka zgjidhë Allahu Gjelle wa Ala a ka mundësi me u dëshmu ma vonë se pas ka gabun këtë zgjidhja që ajme debiju s'ko a mundësi aftë. Besimi e Ahlusune wal Gjemaha dalan nga besimi i rafidave shijave të ndytë të cilë të tojnë se Allahu Gjelle wa Ala ka mundësi të shfaqet më vonë diçka që ka se ka ditë më herët. Që ta e në shijat. Që si një njështë e dojnë që me i bashku musliman të bashkë me ta. Bashkuen e Ahlusunne wal Gjemaha, bashkuen me shijat, atëherë kur të bashkuen gjeneti me gjehnemin. Kjo së ndodhë kur. Nga se Allah i ka nda përjetësisht. Edhe kjo bashkim zotë ndodhë kur. Letirin sa dojnë tjertë. Letirin sa dojnë i këna vlazën. Ata si në vlazën të musliman vaftë. Pse? Rasa Allahu Gjellë a pasat, a i ka zgjidhë. Edhe zgjidhja ati, është zgjidhje e ndërtuar në atë që Allahu dëgjanë edhe shë. Në ndinjë gjithë dësenë Allahu Subhanahu Tala. E ata dalën dhe thunë se, në fillim, Allahu e ka pa. Muhammedin së është maj miri, mi për më vonë e ka më rrështë që i në ka liu maj mirë. Nësimi kështë atë. Edhe ata tjerë thonë se Allahu Gjelle wa Ala e ka dërgu të vratin, po më vonë e ka pasë Telmudi ka më i mirë. Mësimet e pritëve tyne. E kështu më ratë, edhe krishterë thonë që është Zoti ka thonë kështut, po ne kemi këtë drejt me ndru konferencë mas konference, se ne e di ma mirë se që ka bëhet, e kështu më ratë. Veç musliman ti ka thonë Allahu të din Allah, na ty të nështruhëm jatë. Që ta e në musliman të apë. Se ata e njëkë në Musaun drejt apë. Nëse Allahu Gjelle ka thonë, inna awla an-nasi bi ibrahima lladhina ittaba'u njerzit ma meritor me thon se na e ndjekim Ibrahimin jo ata qe kan ndjek u hadan nabi edhe qe pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wasallam
E ata që janë më të aftë, me dëshminë Allahu xhalla wa ala. Ne zguzon kur kush parë me fol për ta pejgamber. Nëse na dimë i prezantu ç'është duhet apo. Amë kur na heshtëm, dalim filozofa ndryshëm, me mësues ndryshëm, me rreca ndryshëm. Që në emër të tyne, edhe kundër tyne, treguan se si duhet më udhëheq toka. Në obligimi është i madh. Te ke mund bisupe misionin e Ibrahimit, të Musaut, të Isaut me çun vend. Andaj kemi obligim me i njoft, edhe me i shpalos mësimet e tyne tek njerëzimi. Me të regu se, që kjo është islami, që kjo e në pejgamber, që ta jemi ne. Në familje, kur të shojnë se kinis më falë, me kani të nejtë, kështë ka bo kështo? Më stu i hoxha kjo, shpalasja programin e Ibrahimit, e të Musaut, e të Isaut, e të Muhammedit, që ta jemi na, përta. Nasi mi kur të tjetër, vetë se mbrojtës e mësimeve të këti karavan të gjatë të pejgamberi që ka jetë, shejku më radhë, prej fillimit e njerëzimit. E treta që na përgjigjet në pyetjen, pse duhet të ndjekim pejgamber? Pse duhet të mësojmë për ta? Pse duhet të flasim na për ta? Është se në jetën e tyre besimtari muslimani gjen tër atë që i nevojit dhe ti për jetën e ti. Ajë që ka kuptuar në pejgamberve, kurën e kurës nuk ka nevojë për huazime, as për shprehjet e tjerëve. Kemi na boll. Kemi na boll. Sa dush, nuk ki nevoj kur me citu kërkan heq. Citaj e Ibrahimin, citaj e Musaun, e Isaun, e Davudin, e Suleiman, e Enusin, e Ejubin, e Eliasan, e Muhammedin, sa sajmë. Do t'jesh me citatet e tuaja i pamposhtur. Sa t'jeton kjo? Ti edhe sa t'është e gjallë kjo jetë, kjo botë. Tha të Shekhu Lisami më tejmë, rahimuhullah. Në tregimet e tyre, pejgamberve, ka mësim të mjaftushëm për besimtarët. Nga sa ta besimtarët, do e mos do së provohen. Do të kishtë të rrashtë në ndryshme jetën të ndët botës. Andaj kur të kalojnë në dish nga këtu së provoha, ata e dinë se është së provohar për atyre edhe dikur që ka qenë shumë i mirë sa ata. Dhe se fundi, gjithmo ka qenë në dobit e tyre. E mësën ti? Andaj në batë të rkësaj, mësimet pejgamberve, le të bindet i hutuari, të pendohet me katari, le të forsohet besimi besimtarit, dhe në këtë mënyrë realizohet pastimi i drejtë i pejgamberve. Shembull konkret i kësaj që po tha. Paramendo, o vllai nderuar, je para një tuneli të gjatë, e të errët nuk pjeshe funin, apo. A? Je para një tuneli të gjatë, të errët nuk pjeshe funin. Po të bëjnë dikush ingjizimin e këtij tuneli. Krejt, saksisht veç me drita, jo me terrat. Edhe po të kalzon se funi çka është atë. Për shembull, dikun ku terr, a guxon me vrapu? Zguzon, se nuk e din se bëhet për shembull. Edhe nëse i me kjer, edhe futesh në një tunel të errët, pa dritë. A guxon me i gra kjerët, shi gra kur është ditë? Jo, se nështë në fund tunel, të ndrysh rrugën e shkone ti poshtë. A ndodhë kjo? Ndodhë. Se një tunelin t'ja përën, mësimet e pejgamberve kanë ardhë, ta kanë ndryqu këtë tunel, përën. T'kanë të regu, mos u tut nga terri, se që kjo është funi. Mësimet e dyja t'kanë të regu, mos u frikson nga terri, po terë ki me kalu, edhe na këna ka përsy. Që e dritat e këti terri, edhe që fundi i t'ja. Krejt që ka ki nevoj, jetë a jote do t'kalenë për këtë tunel, përën. Krejt që ka ki nevoj në këtë tunel, krejt ta kanë ndryqu ata që kanë qenë para teje. Në mënyrën matë për kryrja, matë për sosur, nga se kanë qenë, thash, nën kujdesin e Allahot Azogjet. Tjetër pikë që na obligon neve edhe përgjigjet në pyetjen tonë se pse duhet të mësojmë për jetën e pejgamberve, për aspektet e jetës së tyre, nga se thash, nuk do mësojmë për Ademin, veçant, as për Isaun, as për Ishakun, as për ta, jo, po do të marim aspekte, për shembull, si të përfitojmë nga jeta e pejgamberve në aspektin e besimit. A shikojmë ata që shkojnë me Allahun azza xal? Si të përfitojnë në raportet mes vete? A shikojmë si kanë qenë ata mes vete? E kështu me radhë. Don, prezantim i përgjithshëm jetës së tyre në aspektin praktik të jetës sonë. Pika e katërt që na obligon neve mësimin e jetës së tyre është se kur ndoshta mësimi i jetës e pejgamberve nuk ka qenë më i nevojshëm se në kohën tonë. Pse?
Se kur ma te për gënjeshtar s'ka pas në jetën tonë. Lloj-lloj gënjeshtë ato. Lloj-lloj mashtrime, lloj-lloj mësime, lloj-lloj devijime, lloj-lloj fraksione. Lloj-lloj drejtimesh e kështu me radhë. Edhe të gjitha të pranuara, të respektuara, të mbrojtura me leqë. Apo? Edhe ai njëri kur qëtë pesh, dhe më honë, në aspekt që, subhanallah, edhe të gjitha shtazë e refuzojnë një akt të tilë, që të njëtës gjinit, të kryin mardhonje, shtazë, krejt e refuzojnë. Vjen njëri, ma i ndërumi, bëhet ma i ullë se shtazë, a thotë ju shtazë zdeni, na dima. Bire të disa shtazë është vërtetu, si kurse përshamë tek majmunat e tek tjertë, nëse ndodhë me ndodhë diqka, e gurzojnë me gurë, e mysin ato, nga se zvlen me jetu kjo. Tek ne, ne që ndodhë për stimulohet, veç bani, se na kanë mi umbrojt ju vapëta. E në anën tjetër, tjetëri, ne në i ligjit të tafën, nëse feja e helbet e cënën sigurin e shtetit, do të internojnë me nalë komplet tafën. Ate e dy të astuot, nëse krejt burat njësë martu me bura, rëzik bot, s'ka të në ligjë që këna me nalë këtë punë, s'nalët kur, edhe në veshën këtë gradve ju shkapta. Qita jenë mësus të njerëzimit, fatkecisht, apo, e Ibrahim Elsam, e Musa Elsam, e Isa Elsam, e Muhammed Elsam, jesë në parafe, se s'ka kush me folë për ta. Ndaj, na kemi obligim, na kemi obligim, na mën të asku i të si nga të folë ato. Na mën të asku i të që, na mën të qytinje për flasën, veç, nga se Allahu këta i ka otirizu, këta me mësu njerëzimin, e asku është tjetër. Për këta suje vetëm. Prandaj, kur thash, nuk ka qenë me nevojshme me i shpalos, me fol namën pejgambere, se sa që është në kohën e sas me sa të lasë. Kur nuk ka pas me nevoj. Gjithmon ka qenë nevoja, e po tash është mëse nevojshme apëta. Nga se shembuj të mirësis, si mi duke pa mësu jopën. Respaku me libra të i shohim apëta. Nga se për shembuj të emir është anku imam Dhehebiu, i cili ka qenë nxansi i Ibn Temjes, para, nështë ta, 700 viteve prej kësaj kohë apëta. Ajo është anku apëta. E ka shku një liber për burat e mirë, edhe ka thonë, këta, la e kadu e gjithuhum illa fil kitabi, e u tehte të rabë, ka thonë këta s'jom të i gjithë pos në libra, ose në rdhej. Nga se të tërkonë s'jom të burat. Nëse është anku imam dhe biu në atë kohë, që bile spaku që kja që i fula në fund, ka që i në qërtu më apëm. Spaku që kja apëta. Qëka me thonë në përsa të apëta? Pikujt më mësute se qysh më jutut Allahu të azogjer. Kur kejtë thonë, kejtë, ka tjeti, qka të thonë apëm? Hajtë bërë se kejtën të bo që është apëm. Kush të ty më zbapë? Ibrahimi e sëmë, në vesh të rënë apëm. Kur të mësë ishte, e Ishaku, e Ismail, Jusufit të tëtë, Alehi Sëram, në këtë lakurisi, që frenume, të egrë, ajtë tëtë, që është edhe në kam qenë, po vësabë, se në kam kalu, kalen edhe të jepë. Të tërkush, kur nuk sëtë apëm? Kush të ty djallë 24, ule shikimin, kush? Mësusi në shkolla, stata, sa i vetë këshyra, vë. A i tetër atje, kur kush nuk të ty, vë. Që kjo Jusuf ka metë me në kalzun e, vë. Edhe që kjo nëse hesht, vë, qka ku më bëmë e neve. Andaj, kjo është ashtë nevoja e kësaj kohë që në të mësojmë për ta. Si të përfitëm nga jetë atyna, si të kemi gjallë, në dvesh, vazhdimisht në folë dikush, ka dalëse, që shtu Jusuf ju konë, ma kecët e ka ka përsu, vë. Kush jeti mësë munala, vë. Që shtu Ibrahim e sëm ka qenë. Edhe ka i, kush jetë i mësmik? E kështë më radhër. Andë edhe kjo pik, thashtë, njëtën tonë të vështirë. Në bënë që tjetët dë mëzërët në mësëm për jetë e tynë. Edhe një aspekt tjetër që në mërëna kësë pike, pikës e 4, që thashtë se të studuart e të tyre është mësë i nevojsh njëtën tonë, është se nështë ta kur matuj musliman së sëtë nuk jenë di, aftër. Epo, sëtë me kumë musliman, i njëri maj, ma i lënë për shështisë, atëm. Apo, një musliman në vrejët, pej, nështë atë kilometrëve, nëse ka mënë si më udok, duket se, po vjen një musliman, atëm. Që si ku e po e tojmë, atëm. Je bo sot, i huj edhe në familje, dhe ku do koftë, me qka i huj, me moral. Dyrë të haram, me sot një më hapë në të naon, atëm. Qënë e përshamë, dhe vetë, mjeshtrinë, e marrës së parëve nga gjepat e njerëzve në njërë zyrtara. Mjeshtri kam bu, mjeshtri, me të pasunur rajshëm,
me lloj lloj kredita që ju duke jap njerëzve. I kanë shtin njerëz në bosh deri në fyt, e ata që mbo rob të tyne, jo rob të Allahut azza xalla. E mos ose për tirat, kush është ai që pëlqen zonin po atë nuk bën kështu, kush? Shumë pak ata. Shumë pak po dëgjoj zonin tyne ata. Edhe më, edhe në këtë huajsi, edhe në këtë gërbetlëk që përkallëm, mos me pasë që ta pejgamber, me di se edhe ta e me neve, që kanë hajat neve me kona përta. Mirë po, ti kur esësht, i e veti garet, apëm, garet brebur se, ti e në rrugën e Ibrahimit, alisama, apëm, që ka përta ma shumë, apëm. Ti e në rrugën e Ishakut, e Ismailit, e Jubit, e Junusit, apëm. Ti e në rrugën e Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam, apëm. E në rrugën e Jusufit, e Jakubit, në rrugën e ty në jep, apëm. Çka po do të marrë prapë? Wallahi ai që din vlerën këtë dunjë në jep, veç me i thonë se që ky e ka një Jakubin alayhis salam. Ai që din këtë vlerë. Këjtë jep. Këjtë jep. Ty Allahu të ka pa kurrë gjë. As se ke lybele. A ti bu dua në arë para se muzu. O Allah, u zëm rrugën e Ibrahimit. Kur as e ke njoft Ibrahimin apo? A ai të ka uzu. Ai të ka fruar. E pastaj ta kam su vlerën e kësaj. Dhe që ta shti po të mësën e mësimit e tyne. Andaj është dhe mëzosh me ta njohëm jetën e tyne. Për mes mësimit e tyre, se tyre lazni, i mësojmë ligjet e Allahu Gjellera në kosmos. Allahu Subhanu Atala ka ligjën këtë kosmos, që në këtë gjithësi, që në basë të këtyre ligjeve funksionon kosmosi. Edhe kur në kurës, nuk jesim këtu ligje të shkelura. Kur? Këse ligjet e Allahu të janë dy loje. Ligje kosmologike edhe ligje shëriatike. Apo, ligje kosmologjike së dhe të janë. Se dili ko me linë, pe lindjes dhe ko me shumë ka përëndime. Ndrajen mësh. Apo, njeri ko me linë, e duhet më ushqyë dhe me pijë dhe me hongë dhe me kështë më radhë, edhe ko me dekë. Që kjo ligjë, ndrajen nëse mundësh. E kështë më radhë. Ligje shëretike në shka, falë namazin, a gjërë Ramazanin, këtu i kërën Allah të lira, pëtër, njerëzit. Na këto dytat i mësën për pejgamberëve. Mi për të parë dhe mësëm i pegamberëve. Qëfar ligje ka Allahu Gjella Walla kur të balafaqohet e vërteta me të pavërtetën? Kur përplaset, qëka ndodhë? A se këna pa këtë film hala? I ne duke ende. Kjo film më lujtë mati. Edhe ta kalzonë të i shumë mirë. Ibrahimi, e Ismaili, e Ishaku, e Jakubi, e këti kalzonë se që ishtë luhet, që të rrëllit kryesore, kur shka flet, kur shka bon, e që ishtë përfundën seri jatë. Pe ligjeve që i njohim nga jeta pejgamberëve është se nga jeta tyre na mësojmë se ata që i kanë kundërshtuar pejgamberin edhe i kanë shpërfillim mësimet e tyre do të përfundojnë dhëm shumë pa pikë dyshimi jashtë. Këta armiqtë e pejgamberëve kanë përfunduar. Kanë shku. Edhe ata, edhe pasuesit e tyre kanë me pejgambert edhe pasuesit e tyre. Pe Nuhit alayhissalam, që është ka vëllai historia. Pe Nuhit alayhissalam. I ka marrë tufani, kanë dalë shesh Veç ata që i kanë pasu pejgamberin. E kështë më rrotë, gjenerat pas gjenerate, edhe t'i e mësën këta. Edhe t'i e mësën këtë legjë. Përfundimi i takon të devotshmëve. Që kjo është mësimi që i marrën në legjë Allahu Gjelle u Alap. Lisjet rrështë se, zakonisht, mësojmë nga jeta pejgamberve, që këtë të vjenë kjo ma detajizuar dhe në vjem, mësojmë nga jeta pejgamberve, se shkatrimi i popeve ka arë si pasoj e luksit edhe shënimit e të prumat. Sa një popull që rëdit, kë ka qenë shenë se këta e nduke u shkatruat. Tjetër që ka mësojmë gajta pejgamberve, mësojmë se sprovat janë pjesë e pandarë jetës e besimtarat. Ska pa u sprovat. Mirë për përfundimi, thasht i takon besimtarë. Me onë mësimit të pejgamberve, si kësë thasht të vjenë në vjem, do mësojmë për ligjën e ndryshimit. Se kush është ai që e ndryshanë? Jetën tokë, Allahu Gjelle Valar, me mësimit e pejgamberëve mësën, se që është ndryshohet jeta nga siguria në frikë, nga pasuria në varfri, nga udhëzimi në devijim edhe kundërta. Që është ndryshohet jeta nga devijimi në udhëzim, nga frika në siguri, e kështë më radhë. Me mësimit e pejgamberëve, kjo është legjë Allah, legjë i ndryshimit e thojë. Që është ndryshon Allahun tokë, ka legjë? Ne mësojmë për mes jetës e pejgamberëve praktikisht. Edhe për fund, me mësimin e jetës së tyre vllaznia. Me mësimin e edhe se pejgamberve, edhe me insistimin tonë të vazhdushëm për të pasu, atë që ka na e mësojmë nga jetë atyre, na e fitojmë me lejën Allahu Azza wa Jalla, nderin që t'jemi me ta
kudo që janë ata edhe në xhenet në fundat. Thotë Allahu subhanahu wa taala kushdo që i bindet Allahut dhe të dërguarit e tij do të jenë me ata të cilëve Allahu u ka dhënë shumë dhunti. Do të jetë me ata të cilëve Allahu u ka dhënë shumë dhunti me pejgamberët. Me të sinqertët, me dëshmorët, edhe me të drejtët, e sa shokë të mrekullueshëm janë këta. Kjo dhunti është nga Allahu, e Allahu mjafton që e di çdo sen. Gjithashtu ka ardhur njëri te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thonë, o i dërguar i Allahut, kur është dita e gjykimit? I ka thonë, ma dhe e adet të leha, qa ke përgadite për ta ditë? O të vëllahi, ja, Rasulullah, së kumbo shumë punë nëherë, veç unë e dua Allahun shumë dhe ty shumë dua. Ka thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ente me amen ahbabt, ki me konë ma ta që i dënër. Thot Enesi, radiallahu anhu, të thëmëtuzi të gjaditit, asë një hadith, ma të gëzu shumë, pas ati për islamin, se që kësë kemi një jote. Kjo përgëzim, ta s'këna mundësi me nëzën pejgamberin sa, me vepra tona që shuta? Jo, vallaj, asë Abu Bekrin, e asë Omerin, po inshuala, po thëmë me lusë Allah në madhuar, që përshkak se e dojmë shumë pejgamberin sa sallam. Edhe e mbrojmë kudo që ai, në nëshmohet, e përbuzët, e qëjmë ka i fjallë bile spaku, me e livdu, duke e mësu. Aty ku përbuzë Ibrahim e sëmë, s'ka me zëdhën sa të Ibrahimit këtë tokë, s'ka me, ju e një me. Që ato bile spaku, e flasëm për të një fjallë të mirë, inshallah dhe në zoti, përshka këtë dashurisë e kemë pasë e tyne, edhe të mbrojtë, që na i kemi mbrojtë, në bënë Allahu Gjellë Ola që me kona me ta. Kjo janë disa pika që ta shkurtimisht, na e bëjnë të qërneve obligimin e pasimit të pejgamberve, obligimin e mësimeve të tyre, edhe insistimin tonë të vazhdushëm që të koordinohemi, edhe të udhëheqim dhe të uzohemi vazhdimisht me mësimet e tyre. Sa herë që dëshirojmë të ndryshojmë diçka, ta bëjmë kënd nga këndi tyre. Sa herë dëshirojmë të veprojmë diçka, ta bëjmë kënd nga këndi tyre. Sa herë dëshirojmë të flasim me dikën, ta bëjmë kënd përmes citateve dhe fjalëve të tyre kështu me radhë. Nga se këta janë ata që thash Allahu i ka zgjedhur për këtë punë. Allahu xhallahu i ka zgjedhur për këtë punë. Kjo është hyrja e kësaj ligjërate, e thash pastaj ne vijmë do të flasim për veçoritë e tyre. Me çka ata cilson, për me pasur me çka i ka privilegjuar Allahu xhallahu ala që të nashtohet dashuria edhe më tepër te tyre. Edhe pastaj të flasim për aspektet e përfitimin nga jeta e tyre, si të përfitojnë nga jeta e pejgamberëve. Elusim Allahun e madhnuar që të na mundson të jemi vazhdimisht në rrugën e tyre. Të jemi bartës të misionit të fjalëve të tyre. Të jemi ata që me të vërtetë, me dinitetin më të lartë, edhe me sakrificën më të madhe i përcjellin fjalët e këtyre burrave të mëdhaj edhe bën mësues të njerëzimit ashtu sikur se kanë qenë ata para tyre. Elusim Allah na i fal mëkatet tona edhe të na bashkon me pejgambert Allahu xhallahu ala në dunja me mësimet e tyre edhe në ahiret edhe me trupat e tyre duke e shikuar njëri tjetrin edhe së bashku duke shikuar Allahun azza wa jalla. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira.